Nxënësit të shkollës fillore Destan Beraktari të Therandës në shenjë solidariteti sot organizuan një marsh paqësor kundër dhunës ndaj gruas gjësi viktimës së fundit Zejnepe Bytyçi. Ajo është vrarë të premte në mbrëmje nga burri i saj Nebi Berisha pas disa goditjeve me thikë përderisa njëra nga vajzat e tyre ka mbetur u plagosur në dorë derisa ishte në mbrojtje të ëmës së saj. Nxënësit e kësaj shkolle sot organizuan marshin sepse dy vajzat e viktimës vijojnë mësimin pikërisht në shkollën Destan Beraktari. Marshit të qindra nxënësve janë bashkuar dhe mësimdhënës e asamblistë gra dhe familjar të Zejnepe Bytyçit. Ky marsh filloi nga shkolla fillore Destan Beraktari përgjatë rrugës Brigada 123 për të përfunduar para stacionit policor në Tiranë, si pikë referuese e këtij marshi. Burri viktimës ishte i njohur për policinë pasi vite më parë që në vitin 2002 Zejnepe Bytyçi kishte paraqitur një rast për dhunë në familje, derisa ajo me këtë rast të shënon edhe mos pajtimin dhe sjelljen e burrit të saj deri në vitin 2012 kur kishte tentuar të vetëvritë sepse ajo ushtronte dhunë mbi fëmijët e saj. Behare Sopa, asambleiste e komunës e Therandës, tha se ky rast i ka prekur të gjithë dhe se gratë duhet të mbrohen nga dhuna. Mirpo, këtij marshi u bashkuan edhe shumë gra e vajza të Therandës në shenjë solidarizimi kundër dhunës së gruas kudo që ndodh, e duke e kujtuar me këtë rast Zejnepe Bytyçin, e cila është thënë nga bashkëshorti i saj.